Teuta Basket është ekipi kampion i kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj për edicionin 2020-2021. Një fitore merituar jo vetëm në ndeshjet e finales, por gjatë gjithë këtij rrugtimi ku nuk kanë munguar vështirësitë dhe pengesat që djemtë e detit i shndruan në suksese. Presidenti i klubit Teuta Basket, Arçile Gorea, tregon se ne kemi arritur më parë triumfin, që në vitin 2015 me ringritjen e këtij sporti kaq të dashur në qytet, pasi Durrësi është Universiteti i Basketbollit Shqiptar. Teuta ka brezat, ekipin, vizionin, thot presidenti Gorea, duke cilësuar magjike këtë arritje. Një fitore historike, pas 66 vitesh, Kupa e Kampionatit të ringrihet në Durrës, në Pallatin e Sportit të Ramazan Njala. Ne kemi arrit më parë me ringritjen e basketbollit që është në vitin 2015, ku ishte lanë nga ato që qajnë me lotë krokodili në fund të tabelës klasifikimit në ligën e dytë. Me gjithë dhe dashuria për qytetin, për basketbolin që për mua është universiteti dhe djepi basketbolit shqiptar, falë Zotit, karakterit lojtarëve tanë, shpirtit të garës dhe gjithçkaja që ndodhi rrallë neshi për mua ishte magjike, ishte gjë e jashtëzakonshme. Ne arritëm t'ja sjellim Durrësit mas 66 vjetësh titullin kampion. Kjo është Teuta. Teuta ka brezat, ka ekipin, ka dhe vizionin. Ka qenë viti mbarë për ne, me thanë të drejtën kemi qenë një ekip e ndasak që jemi stërvitur, pa gjykime dashakejse, ne arritëm t'japim Durrësit të gjithë dhe mësonë. Falenderoj bashkinë e Durrësit, do falenderoj shefin e klubit, do falenderoj gjithë dashamirësit dhe tifozërinë dursake që ishte e uritur për këtë titull. E meritojnë. Dhe këta djemë të mrekullueshëm i dhurum Durrësit mrekullinë. Mas 66 vjetësh i sollën titullin kampion. Trajneri Nikola Milatovic, kras falënderimeve, shpreh se i gjithë kampionati ka qenë i vështirë, por Teuta ja ka dalë. Ndërkohë që ky nuk do të jetë suksesi vetëm i Teutës, por do të jetë kështu edhe në të ardhmen, siguron drejtuesi i djemve të detit. I first need and thanks to my players who is doing this is big job. Complete the season really is a very very hard job. Së pari duhet t'ju falenderoj. Më pas duhet t'ju them që finale ishte më se merituar. Duhet të falenderoj shumë lojtarët e mi që kanë bërë pamundur për të më për të promovuar veten e tyre si lojtar, ashtu edhe mua. Jemi kampion, jo më kot, jo në ndeshje të thjeshta, ndeshje të forta, gjithë kampionati ka qenë i vështirë për ne. Duhet t'i uroj edhe një herë djemt përfitoren dhe i falenderoj si tepërmi. Nuk është se Teuta ka qenë thjesht për këtë sezon kështu, se Teuta mendon dhe për sa ardhmen, Teuta do tjetë kështu edhe vitit që vjen, dhe pse jo dhe më e fort dhe më e gjerë në kompeticione. Ju falenderoj gjithë. Kapiteni i djemve të detit, Kristi Gorea, thotë se Teuta ka qenë ekipi dominues i këtij kampionati, duke kurorëzuar me një sukses të merituar punën e një sezoni të tërë. Falë edhe tifozave të mrekullueshëm, të cilët kanë qenë një shtys më shumë për këtë rezultat. Është puna e një sezoni të tërë dhe më në fund u kurorëzua me një sukses të merituar. Nga prilli deri tani kemi qenë ekipi më dominues në gjithë Shqipërinë dhe rezultatet tregojnë këtë gjë dhe arritëm një triumf të merituar. Ne ishim të fokusuar që ta mbyllim që në ndeshjet 4, na ndihmuan edhe tifozët e mrekullueshëm që kemi, na dha një shtys shtesë edhe më në fund e kurorëzua me një fitore dominuese. Këtë trofe do ja dedikoj tifozave se kanë një pritje për 66 vjetësh edhe kanë mëse të merituar dhe ja dedikoj ti ma ati. Basketbolisti Ilmi Pasha shprejt se ky triumf është një shpërblimi punës dhe sakrificave të bëra që u finalizuan me titullin kampion. Punës që kena bo me ekipin, trajneri ka bërë detyrën e ti dhe më në fundi ja ku jena dhe u shpallëm kampion mas 66 vitesh. Kjo është fakt djersës dhe mundi që kena derdhën këtë fush edhe shqyqyrë gjerdi dita që në ishë problemë. Edhe për shefin e klubit shumë sport është Teuta, Kreshnik Leka, fitoria arritur nga djemtë e detit është jo vetëm e merituar plotësisht, por edhe shumë pritur. Është njësi e madhe dhe kishim vite që kërkonim. Dy herë, do më thënë, finalet e kampionatit, tre kupat fitura, dy super kupa, vend dytë në Balkan Ligë që se ka arrit asnjë ekip tjetër,
Unë munduam përpjekje, kemi bërë shumë gjitha përpjekjet edhe me, kemi ngritur dhe akademinë të Uta me ekipet Zinxhir, edhe normalisht vjen kjo, në qofë se mundohet, vjen në tërshme edhe me thënë drejten që para, dy vjetë është e prisim, po kështu ishte e shkruar që në qëllon dhe mua fati edhe, përveç se mundimit e bashkëpunimit edhe me presidentin e shoqatës të Uta Basket, Agile Goren, ja dollëm në fund. Tifozët janë ata që i gëzohen më fort shpalljes së të Uta Basket kampione, pasi prej 66 vitesh e ndërojnë këtë titull, i cili tashmë i përket Durrësit. Ky pasaqen viti i të Utës, ndaqë për kupën e Shqipërisë, ndaqë për kampionatin, ndaqë futbol, Durrësi pasaqen e bekum për këtë vitin 2021. Dhe unë jam shumë i kënaqur që arrita kësaj. Një kampionat jo i lehtë i cili erdhi pas një ndërprerje e që u kushtëzua jo pak nga masat kufizuese anti-Covid. Por që nuk e pengoi, të Uta Basket të ka përcente çdo sfidë, duke u shndruar në kampionin e kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj pas 66 vitesh. Një fitore historike që rikthen basketbollin dursak në maj, fal përkushtimit, punës, pasionit, vullnetit, shpirtit luftarak që i shoqëruan këta djem gjatë gjithë kampionatit.